pastrati në në pikë. Dy blokadat e ti ishin brenda 5 sekondave, dhe atë në momentet vendimtare të qërejkut e 4-të. Rezultati do të barazohej dhe ylli do të kalon të në e përsi, mos të ishte Devon Upson. A i kontriboj më së shumë të nëndeshën e partë të finalis e Prince Cafe Superligës së Kosovës në basketbol, ku trep që arriti fitore me rezultat 77-68 në minatori. Devon Upson shënoj 11 pik, bëri 10 kërcime dhe një asistim në këtë përbalje dhe u zgjodh MVP i ndeshës. Tek Trepqa, gjithashtu edhe tre basketbolistë të tjerë shënuan pik dy shifrore, ndërta ishte edhe Edge, i cili sapo është kthyer nga lëndimi dhe arriti të shënoj 11 pik. Tek ylli u dallua Alonzo Verge Jr., i cili realizoi 32 pik, 5 kërcime dhe 6 asistime. Ndeshja e dytë e finales do të zhvillohet ditën e diel nga ora 17 në Tiranë dhe skuadra që shënon 3 fitore do të shpallet kampione e Kosovës. Takimi transmetohet ekskluzivisht në Klan Kosova. Presi Davis e ka fall në gjohë.